Planeti Saturn ka hyrë këtë janar 2023 tek shenja e ujorit dhe do të qëndrojë aty për 2 vjet e gjysmë. Cilat janë efektet e kësaj ndodhje planetare kaq të rrallë? Prashant Trivedi, guru ynë, na sqaron se në këtë periudhë mirë është që të punohet në grupe, si bujësi organike, grupe që të formojnë një komunitet, fshat organik, vedik. Ujori është njëkohësisht edhe simboli i rritjes shpirtërore. Pra në këtë periudhë, pjesëmarrësit në përgrupet e meditimit lotusoshën kudo në botë do të evolojnë në shpirt shumë shpejt se të tjerët. Guru Prashant Trivedi është krijuesi i lotusoshën në shumë gjuhë të botës. Hynia që zotëron shenjën e ujorit është Shiv ose Shiva, hynia e syrit të tretë që mbahet si origjina e të gjithë meditimeve, prandaj këshillohet që në këtë periudhë njerëzit të mësojnë se si të meditojnë, sipas mënyrës lotusoshën që guru Prashant Trivedi na këshillon. Ata që do të shkojnë në atë drejtim, do të përfitojnë shumë shpirtërisht në nivel praktik, sepse Saturni ka lidhje me gjërat praktike, reale. Shumë njerëz do të zgjohen në vetdije duke praktikuar këtë lloj meditimi, prandaj nga natyra dhe hynia është dhënë kjo mundësi kohe 2 vjet e gjysmë që përsëri sa më shumë njerëz kudo në botë të kenë mundësi të zgjohen dhe të ndryshojnë për mirë përpara se të jetë vonë. Saturni gjithashtu është edhe planeti apo energjia që jep pasojat e veprimeve që ne kemi bërë vetë, pra të karmave apo krymjeve që ne kemi kryer vetë. Luftat do të shpeshtohen më shumë. Dita e gjykimit për të gjithë njerëzit ka filluar qysh në vitin 2000, por tashmë do të bëhet mjaft i qartë në sytë e të gjithëve. Tashmë njerëzit duhet të përqendrohen në grupe meditimi lotusoshën, që të pastrojnë karmat e tyre të këqija. Universi është duke na testuar. Nëse nuk pranojmë të mësojmë ligjet hyjnore, ushqimet e duhura vegetariane, si të lidhemi me natyrën në mënyrë praktike, sipas mësimeve vedike, atëherë do të ketë pasoja negative. Është një zgjedhje që çdo kush duhet ta bëjë për veten. Guru Prashant Trivedi ka pohuar se Saturni në ujor do të thotë se energjia hynis Shiv, i quajtur gjithashtu Shiva, do të jetë goxha aktive, ai është hynia e shkatrimit të ligut dhe gjërave të këqija në tokë. Shiv quhet edhe si mbreti i maleve Himalaja, dhe tërmetet, shkatrimet natyrore, do të fillojnë qysh atje. Madje kanë filluar dhe janë duke përforcuar dhe përhapur edhe më tej në për tërë tokën. Pra tani nuk do të jenë gjëra teorike me fjalë, por do të ndodhin. Saturni në ujor është nivel real, praktik dhe jo teorik. Këto gjëra praktike reale njerëzit sidomos të t'i shohin vetë, sidomos këto 2 vite e gjysmë. Në malet Himalajave do të ndodhin akoma më shumë tërmete, që andej fillohet gjithçka. Që andej do të fillojnë rëshqitjet e dheut për mbytjet. Guru Piti deklaron se do të ndodhin plot tërmete në territoret e Afganistanit, Hindu Kush, Kashmir, veri lindje të Indis, sepse qenit njerëzore nuk janë gati për të pranuar se duhet të ndryshojnë sjelljen e tyre, ndaj natyrës dhe hynis. Kështu që natyra dhe hynia do të marrin përgjegjësinë tashmë dhe do të qeverisin. Burimi fillon nga Himalaja dhe kështu tërmetet për mbytjet e tjerë, do të përhapen në tërë botën prej andej, prej Nepalit, e tjerë. Të gjitha këto do të ndodhin gjërësa Saturni të jetë në ujor, këto 2 vite e gjysëm. Pra natyra shakti do të aktivizoj energjinë saj rudra rup, gjë e cila ka qënë edhe më përpara, por tani do tjetë mjaft i qartë për të gjithë. I këshillojmë njerëzve të marrin pjesë tek meditimi lotusoshën, ku mësohet sjellja e dur ndaj natyrës dhe hynisë.